Buçi më bu CHI. Bu CHI. Po. Ore, ke parti në një krim të dali vetë nga molla? Za. Ai është general justisë vdekur da. Ai ishte mjaftueshëm psikopat në kuptimin politik të fjalës, domethënë se ka bënë vetë vendin vetë. Që gjeti këtë qa, lojti mend, ky është Europa është kurva e tokës, kur I thonë? Po Franca është kurva e Europës. Ore, ke parti në një krim të dali vetë nga molla? Po mirë daku se ai nuk është thjesht një krim I vogël, ai është krye krim. Kam parë një mision të atij Sir David Attenborough që bën ato emisionet me kafshë. Mua Buçi më ka thënë që Buçi është robi keq. Në të kaluarën e tij ka bërë këtë. Po unë Buçin e kam duruar për faktin që nuk doja të hyja në punët e veta personale. Okej, do të jem deri në një farë pike, po tash ti mos e fut me top. Po jem vetëm nga fundi I sallës. Si e zë gjumi natën? Asnjëherë bashkë, kupton? Po si ti ki Basha burr të tani ka fillu lufta Bashës. Lufta sa më ka nis. Si mund t'i si ta lej generali luftën në mes. Ai është general justisë vdekur da. Na më ardhi fëmijë shqiptar? E maj. Ai është. Lulzim Basha është generali ushtrisë. Jo, s'është ashtu, jo. Basha është se ushtria s'është aq e vdekme. Basha është generali I vdek I ushtrisë normale, a kupton se ushtria. Po I zonë se të milionë. Milionë. Po 1 milion euro bëu një vit burrë të vaj. Se bëhet 1 milion për 1 milion euro një vit burrë. Po burrë Shqipëria bëj. Përveç aty 300 çfarë është. Po edhe ka hir. E bën si drejtë e bën po I tash se thrim qafën azi. Ai, po kështu është po kur je ignorant, ku nuk përzihesh me të tjerë, e kupton? Gjyshim thoshte pa emër mos e le. Futja I emër ja kanë vënë aty muti mirë, ja kanë gjetë I. Imagjino sa baby cake do ketë në. Doli aty e kështu të gjithë e thënë kështu Angel, Maria, Jesus. Po ti çfarë avesh? Po ti se shef si jesh këtu. Hajde mos mërzit la, kismet tjetëri po dojnë një mirë. Imagjino sa keq kanë qenë tjerët, ku ka dalë ky. Ka qenë I mirë. Wow. Imagjino, edhe muti miri e vllai I tij fan keq, muti keq. Kanë normal se ata që I njoh, unë jam personalisht që janë dhe të besimit. Dhe thjesht marrin ato emrin e hyjnis të tyre të nalt madhërisë që ata quajnë të tilla, po profetin e tyre. Po pra po, e kupton, po ideja është që... Ne si shqiptar kë kemi profet? Çelberishin. Mi dhe ju të njëjtën gjë, reklamoni vendin tuaj se është pjesa juaj. Që nuk duhet të ketë turp asnjë, apo jo. Më thuaj nëse jam gabim, po njeriu nuk duhet të ketë turp nga prejardhja e vet, por duhet ta Njiheni veten tuaj. do ta njohësh veten tënde dhe do ta reklamosh në mënyrën më të mirë të mundshme. Se po se bëre ti, po se bëra unë kush do ta bëj? Ç'ta bëj Gjermani për ty? Në qoftë se nuk e njohëm veten tonë, nuk e dim se ku do të shkojmë. Shumë I gëzuar që jam këtu, faleminderit për ftesën. U përgatita për këtë podcast shumë, hëngra byrek me gjiz, kam pi kafe, kam vesh kostum Adidas, jam shumë gati për të folur shqip. E di që është rritur me shqiptarëve që nuk pin kafe, që është një tradhtim ndaj kombit plak. Sa më shumë kohë kalon, aq më shumë shqiptar po njoh që nuk e pin kafe sepse it's not good for you, it's not very healthy. Po çfarë pin këtë matcha? Është kjo matcha që ka dalë tani në modë, që është si spinaçi grir. Skandal. Pro një herë matcha më duk sikur duhet t'i kërkoja dikujt falje. I shkrova, e mora në telefon gjyshin e thash unë fal shumë, kam bërë këtë gjë. Jo, ati duhet të falësh namazin 5 herë në ditë, 5 ditë rresht, pra punë që Po, që të kërkosh falje në gjitha fen, nëse ke pi kafe matcha si shqiptar. Pikërisht, jo është shpifra ka herë. E që uljan mirë se erdhe plako, mirë se erdhe. Hyrje do të energjike, ashtu që se prisja. Si e? Mirë, ja kështu si jeta normale. Ato krizat e identitetit si student doktorature, ato problemet që I kanë gjithë.
Ku jeton ti për moment? Ose bëj një prezantim të shkurtër. Hajde, siç e bëjnë gjithë, për vetë për ata që s'e din. Unë jam Ulja Berdica, jam një student doktoratur në Universitetin e Oxfordit, po përveç asaj jam edhe një komedian që bëj stand-up, pëlqen gatuaj, kërkoj një nuse, ja se përshka ka lartë qoftë. Kaq, nuk kam në gjë, bëj punë kërkimore inxhinieri edhe bëj stand-up. Që studion të plak aty në gjë kryesore? Unë bëj inxhinieri robotike dhe inteligjencë artificiale. Kjo është pak a shumë. Po plako si përputhet inxhinieri robotike inteligjencës me le të themi klonin filozofik. Nuk është se zhvillimi industrial, zhvillimi i teknologjisë, kjo e sjell arkitekturën që të adaptohet. Kurioziteti i eksperimentimit të teknologjive të reja na ka sjellë në atë pikë. Sepse është një çështje kosto, nuk është thjesht një çështje shije. Sigurisht, pra, se kjo pjesa do të dalë. Jam njeri që mësoj duke dëgjuar, duke parë, jo duke lexuar. Po. Mua më duhet minimumi 5 fishi i kohës ta lexoj vetë, sesa më duhet kur ma thot tjetri, domethënë. Ke kollajta për të në leksion në një super profesore zë. Pikërisht. Sa të lexosh libra. Edhe po ti vësh re notat e mia Andi, ata profesorët që i regjistronin dhe i kishin aty që mund të dëgjoje si podcast nga e para, për shembull. Po, shumë ato notat i kam kështu 1.3, 1.7 që i bie kështu nga 9 te 10 në shit, domethënë. Ata që nuk i regjistronin pastaj, që i bënin leksion normal, edhe pastaj do të vije tek ato, aty jam kështu 7, 6, 5 ndonjëherë. E kuptoj me zi kalon. Është 1-1 tek unë. Unë bile dhe temën e diplomës në lidhje me atë e kam shkruar. Ne kam shkruar për metoda e-learning për konstruksionin e XY. Shumë interesante. Po, është aftësi në fakt se nuk e kam gjithë. Unë për shembull te Fakulteti i Shkencave Sociale mësoja shumë nga libri dhe edhe nga leksionet, patjetër kemi pas super profesora dhe profesoresha, ka qenë shumë ambienti mirë, po që isha tip që edhe më pëlqen shumë të lexoj gjëra sociale. Mua ajo më duket aftësi për shembull. Ajo mësimi nga leximi mua ajo më duket aftësi, sepse duket kjo aftësi. Unë përpiqem për shembull të nuk jam ndonjë lexues shumë i madh, nuk është se kam lexuar libra sa kam parë filma për shembull, po mundohem ta detyroj veten të lexoj pak më zor të nderën, se më duket shumë gjë që po humbet. Edhe më duket se edhe më kufizon disa herë, edhe kur flasim në podcast, edhe në mënyra fjalët që përdor. Dua të lexoj, dua të jem pak koherent me pjesën e leximit. Edhe unë 2-3 vite kam që kam filluar, pra. As 3 vite nuk bën. 2 vite jam bërë që jam rikthyer, ka pasur një periudhë shumë gjatë kur s'kam lexuar asnjë gjë, zero, asnjë lloj libri, asnjë lloj reviste. Edhe unë. Po është shumë e rëndësishme të lexosh, është një pjesë edhe është edhe pjesë pak si meditim, ti e fokuson veten te një libër për e zëm gjysmore, se nuk po them të lexosh 4 orë në ditë, s'u çmendëm. Unë po që të lexosh mjaftueshëm. Dalet. Çdo ditë vjen se ka dhe Europë që lexojnë shumë. Unë nuk jam në atë Europë. Unë mund të lexoj gjysmore. 1 orë në ditë. Kur është super libër pastaj, kur është në një Dostojevski, në një Vëllezrit Karamazov, atë e kam mbaruar për 4 ditë, të dyja vëllimet që janë super të trashë si libra. Më kupton që për mua është shumë informacion për aq pak ditë, por që në përgjithësi mundohem të lexoj. Edhe për hir të podcastit, se edhe ndihmon shumë në mënyrën si shprehesh, në mënyrën si flet. E kam vënë dhe unë tek vetja ime, edhe jo vetëm në podcast. Unë jam i detyruar tash që unë i kam të shpërndarë. Unë kam marrë libra që kam pasur në Shqipëri nga gjimnazi dhe kam blerë ca të tjerë në Shqip. Normalisht kam lexuar libra që janë dedikuar në marrëdhënie biznesi, pritshmëri, kam blerë gjermanisht me punë, nuk ka asnjë problem. Jo, kam blerë në gjermanisht sepse e kuptosh më duhet për përditshmëri të zhvilloj fjalorin tim gjermanisht, është gjuhë shumë e pasur plako, ëh. Po. Kafka, Goethe, etj. Është gjuhë jashtëzakonisht shumë e thellë, domethënë që unë di shumë pak, domethënë nga ajo shprehimi që mund ta kesh në gjermanisht, kurse ato të tjerat që më interesojnë mua i dëgjoj anglisht. Shumicën e informacionit, shumicën e ndërtimit tim, domethënë social, filozofik e kam mësuar në anglisht. Unë kam shumë gjëra që po të futemi në tani të bëjmë muhabet filozofie, gjëra shumë gjëra unë nuk mund të citoj dot në shqip se si mund të citoj në anglisht. Që është fatkeqësi në fakt. Ke lexuar në atë mënyrë, po. Si ai miku jonë do të rikthejmë meritokracinë, po se si? Po pra, gjithë më bëjnë kështu, do rikthejmë meritokracinë
do vendosim referendumet, do ta bëjmë Shqipërinë vend më të mirë. Kjo det platforma ime. Unë kur këto zgjedhje që do vinë, do kandidoj për kryeministër, po them këtu tani për herë të parë, edhe platforma ime do jetë ta bëjmë Shqipërinë një vend më të mirë. Make Albania great Bëjmë Shqipërinë vend më të mirë duke përmirësuar ekonominë, duke hapur vende pune, duke bërë gjëra tek qia, do t'i bëjmë të mira. E ke parasysh gjëra tek qia? Po. Të mira. Të gjitha? Të gjitha. Edhe ato që shumë e keqe ta bëjmë të mirë. Do ta bëjmë shumë të mirë. Jo. Kështu është, ky është plani im tani, mund thoni vizionar. Ne të tillë njerëz na duan. Ja, kështu duhen. Gjëra që nuk funksionojnë do të bëjmë funksionojnë. Do të ngrejmë rrogat? Do të ngrejmë rrogat, po, edhe ekonominë madje. Do ta përmirësojmë shëndetësinë. Edhe do ta përmirësoj. Po. Do jetë do ndihmojmë çik fermerët. Po do ndihmojmë fermerët. Ja. Do ndihmojmë minatorëve për shembull të përmirësojmë çik kushtet. Po. Universal Basic Income. Basic Income. Po do për shembull pagën minimum jetik. Po do edhe të qytetarë në brasë që të marrin raport për periodat çdo muaj. Do ta bëjmë ato të si kaluam nga fermat janë barabarta, do të marrim këtu në okay, po janë smura ndonjëherë. Janë smura. Se di se si ishte pjesa e aleancës periodikisht. Të lutem ta bëjmë ato sepse ne jemi avangard. Të gjitha do t'i bëjmë. Jemi avangard. Atë do ta bëjmë nëse dështojmë, nëse po na dështon diçka, do themi, okay, flasim për periodat. Po, pikërisht atë do bëjmë. Shikoj që ne e bëm këtë gjë që asnjëri nga ata që janë rreth e qarkënesh, ne jemi avangard. Ata jetojnë aty, po nuk ndjejnë kur që ju përkasin aty në vendeve plotësisht. Edhe pse nuk jetojmë fare, jetojmë në dy vende gjatë gjithë kohës. Të nuk e ka arritur të kuptojnë njerëzit. Ne jetojmë zakonisht në dy vende dhe në asnjë vend në të njëjtën kohë. Do të thonë ky është problemi. Se jeton fizikisht edhe çdo gjë të krijon jetën këtu. Edhe me mendje akoma në Shqipëri, se maman e ke në Shqipëri, baban e ke në Shqipëri, të vllai e ke në Shqipëri, nipin e ke në Shqipëri, edhe i gjithë fisi është në Shqipëri. Edhe ti nuk e ke luksin. Akoma ti vizitosh sa herë të duash, sepse ashtu janë gjërat. Nuk e ke luksin që edhe ata të jetojnë në një vend të mirë për veten e tyre. I ndodh diçka siç ndodh në Shqipëri që duhet i vesh nga mbrapa, një person i tretë duhet i vej nga mbrapa larg qoftë një problem le të themi mjekësor etj, sepse ndryshe nuk bëhet. Nuk e ke luksin se tu ku është i pavarur, çdo lloj gjëje që larg qoftë ndodhe, në mënyrë të pavarur mund të zgjidhesh çdo gjë. Ne jetojmë në dy vende dhe në asnjë vend në të njëjtën kohë. Edhe këtë njerëzit nuk e besojnë, mendojnë që po e keni televizion se janë ande duke s'keni çfarë bëni me këtë pjesë. Jo. Kur ikën e kupton, domethënë të gjitha ato pjesën abstrakte e atë dheut, e komunitetit, të gjuhës, të kulturës etj, të gjitha ato gjëra që kur jenë në Shqipëri të duken që përditshmëria është kjo gjëja që është këtu xha edhe kështu do jetë gjithmonë. Jo. Jo plak. Është një nivel tjetër. Domethënë kur edhe madje do ju ftoja të gjithëve të shohin thjesht mbledhje të shqiptarëve, jashtë të shohin mbledhje burra me 50-60 vjeç që përloten, edhe pastaj thjesht rrife një hermeni që mirë valla. Ata që nga aq mirë, se ky është Gjermani, ti je në Gjermani, pse vret mendën, ti e ke jetë fush me lule. Pse nuk je i gëzuar ti? Pse akoma vërtet? Pse akoma përlotesh? E pra, miku im, përlotesh se s'punon vetëm në Gjermaninë. Në Gjermaninë e ka bër filani. Përloten për ata që s'është bër akoma. Se u bën kaq vite. U bën kaq vite me do bëjmë me fëmijë, do bëjmë fëmijët tanë me fëmijë deri diku. Kur? Sa do presin? Edhe sa breza duhet të digjen, edhe sa ëndra duhet të vriten. E kupton? Edhe sa njerëz duhet të ikin. Kjo është diaspora, ky është shpirti i diasporës. I ka shumë e dun Shqipërinë. Pasi mbarova në orën 3 të natës. 4 kur ke ikur ti edhe në 3 të natës, 4 natës ka qenë akoma me historië. Super stuhi domethënë dhe po bëja struggle, po e ca kështu, po më dukej vetja si në një film që po çaja stuhin e Antarktikut. Të po dukej vetja si baballarët tanë kur iknin në shkollë. Thjesht ajo ura nuk më doli ajo ura që të ecja mbi ato urën me ato drujt të prishur. Gjithmonë ajo është një urë që e kalonin, gjithmonë baballarët. Sa e kishte fiksim, ai jemi thoshte, ishte një rrugë e keqe thoshte dhe hiqnin kupucën. Ishim atje. Ose është gjithmonë ajo ura që i bën në ato drasat që është e kalkur dhe këta prap duhet të kalonin me tela. Është ajo bëj kështu sa është vinin shkojnë situatë dramatike. Bashkim mbau, po vi. Nuk e kuptoj, 4 orë për të vajtur në shkollë, sa ka 6 orë mban shkolla.
Edhe 4 orë për të kthyer, do me thënë, i thonë. Po nga baballarët tanë që inspiruar ajo Odiseja, Magellani, gjitha, që kanë bërë rrugë gjatë. Aristoteles. O ja Greuevi, po ju nuk jeni në metro, valla. O vete Robi të shikoj recetën për të bërë kulacin atje 4 gota miell. Ç'është kjo mas 4 gota miell, valla? Ç'a gotë të marru? Kjo? Kjo? Apo kjo? Apo kjo tjetra? Ue, nuk keni kandari, valla? Nuk keni 1 kilogram miell, gjysmë kilogram miell, 200 gram, 300 gram. Qa bëhet, valla? Pa asë edhe një lloj problemi neve mundemi që ta themi, sepse e thash edhe pak më parë që përgjatë gjithë kësaj bisede ne do flasim pa komplekse, edhe do të themi ato gjëra të cilat shumica ngurojnë që ti thon me ideat shqipfolse, është popullimi, në fakt është një ndër ngjarjet më shqetësuese për Shqipërinë, Kosovën dhe gjitha tregat shqipfolse, dhe padyshim kam dëshirë që ta shikoj që të ngrihet si temë diskutimi qoftë për sociologëve, qoftë për atyre të cilat duhet konsiderohen elita dhe që kanë informacion mbi arsyet përsa po ndodhet kjo gjë. Funksionon me një rreth vicioz shoqërie ku janë po të njëjtët njerëz që ftohen për të folur për Big Brother, po të njëjtët njerëz që ftohen për të folur për politikën, po të njëjtët njerëz që të dielën duhet të na argëtojnë. Domethënë është një tmerr i vërtet mediatik që duke ndodhur në Shqipëri. Çfarë mund të thuash një personi që thotë po nuk kam kohë të më bëmi? Gënjen. Gënjen, pra gënjen. Jo, e dëgjoj shpesh, e dëgjoj shumë shpesh, them drejtën. Dhe kur e dëgjoj këtë si fjali të parë, me thënë drejtën, nuk insistoj për ta bindur më tej. Se që nga kjo fjali duket që ti je një person i dorëzuar. Ti nuk po kërkon metode, si thuash, si t'ja bëj unë, më i vajzë dashur, për të bërë aktivitet, për të bërë këtë, për të bërë ato, se kam disa gjëra, 1, 2, 3, 4 gjëra të rëndësishme. S'po kërkon një këshillim. Ti thjesht po lëshon një justifikim që nuk lë fare hapësirë për ta diskutuar apo për të dhënë diçka, një orientim. Kështu që me të vërtetë kur e dëgjoj që nuk kam kohë, thjesht e lë. Do t'jap një rast shumë të lezetshëm që nuk e di sa zyrtar është për momentin, po do ta lidh me parajsën fiskale. Dhe kush e dëgjon këtë më vonë, mund të thellohet pak dhe ta mendojë dhe të bëjë një kërkim të vogël vetë. Top Channel-i kanë dalë disa dokumenta që është shitur për 9 milion euro të gjitha aksionet të një kompani në St. Kitts and Nevis, Shën Kristof, si e ka edhe Nevis në Shqip. Është një ishull në Karaibe, që detyrimisht në atë rajon të botës ke pas shumë influencë britanike dhe amerikane, se ato gjitha vendet aty janë ose British Overseas Territories, ose kolonia apo territore dhe juridiksione në qeverisjen amerikane. Dhe detyrimisht shumë njerëz menduan, ore prit, me vërtet po shitet Top Channel-i të një kompani që operon në këtë ishull edhe u ngritën zërat, është parajsë fiskale, po përpiqen të bëjnë evazion fiskale, shumë e radhë. Nëse kjo është e vërtet, Top Channel-i zotrohet 100% nga një kompani në St. Kitts and Nevis. Nuk e di nëse është e vërtet, nuk është listuar akoma në QKB. Nuk Gjërat janë duke shkuar drejt një mungesës së fjalës së lirë totale. Po jo se ajo mungon, po ajo është, po thjesht censurohet ose gets cancelled, pra eliminohet. Shiko, unë mendoj se po planohet shumë ky vetë censurimi, është i bëhet shumë push, futen njerëzit në atë lloj mendësie sa ta vetë censurojnë veten pa vajtur akoma tek censura e një pale të tretë. Kanë frikë që mund të humbasin profesionet e tyre nëse thua diçka që është jashtë linjës liberale e cila të imponohet, për shembull, ka politikat europiane apo amerikane. Këtu në qoftë se ti guxon që të kritikosh qëndrimet e ambasadës amerikane, do etiketohesh si anti-amerikan automatikisht. Edhe pse ti thjesht po thua që për mendimin tim, ne për ta vlej më pak se zero, thot, se
Ja, ata kanë prioritetet të tjera dhe unë mendoj që ne duhet të shikojmë prioritetet tona. Ti je aq pesh specifike sa i jep vetes tënde. Qoftë se ti i jep pak rëndësi vetes tënde, pak pesh specifike, sillesh si peshë lehtë, si pupull do të marrin edhe të tjerët. Qëse ti sillesh si peshë rënd do të konsiderojnë edhe të tjerë. Deri diku, ndoshta nuk do të konsiderojnë të gjithë, po një pjesë do fillojnë të marrin seriozisht. Personat cilët kanë atë zgjuarsinë që themi në IQ-n, përgjithsisht të mungon ky faktori tjetër pra i të kërkuarit që ta aplikojnë dhe ta bëjnë diçka. Dhe për mua kjo është shumë e rëndësishme, si tek negocimi i rrogës që the çfarë, si tek mos ndënjurit brenda disa vijave që të vendosin tjerët, si mos ndënjurit ulur vetëm në karrikën tate. Për mua për shembull një nga gjërat më të bukura është më çu nga karrika me vajt me fol me dikë që s'bë punën time. Është një artikull që më ka pas pëlqyer atëherë si designer Tobias Van Schneider. E kam njohur këtë nga një artikull që thoshte the day I became a better designer was when I didn't stay with designers anymore. Aty fillova të kuptoja se çfarë duan personat e tjerë, pra dhe se si fusha ime ndërlidhet me atë që kërkon tregu, me atë që kërkojnë personat e tjerë. Sa spektakolare, plak, po kjo vlen për çdo gjë më. Në drejt. Ka thënë Bill Curry, that's why you need to hang out with everybody. CHI në podcast. Bëjmë thirrje të gjithë mësuesve të letërsisë, mos bëjmë pyetje çfarë mendon autori, por ti bëjmë pyetje nxënësve. Çfarë kupton ti? Si të bën ty të ndihesh kjo vepër etj. Edhe ndryshoni ato libra se na çat rapin e burkimi ato vite me lexova Kadarën në kronik në burrë të Kadarës. O plako nuk e di çfarë mendimi ke ti. Ai Kadareja është shumë i shpifur plak, nuk ka mundësi plak. Më pëlqej Kadareja, po i ka fjalit njësoj. Për shembull shkruan diçka, shiura, a thua se toka ishte ngritur që t'i pinte shiu dhe jo shiu tokës. Plus rëturka. Pasi lexove 30 faqe, çdo gjë mbas 30 faqeve është njëjta gjë. Është pak çfarë pëlqen te Kadareja mua plak. Ti e shikon që unë jam çik me të beta mendore kështu. Unë nuk kam qejf gjëra që vazhdojnë statik. Unë dua, kupton, high point, low point. CHI në podcast. Një nga videot e mia të para që u bë virale ishte videoja ku unë i bëj thirrje njerëzve që të mbështesin bizneset e miqve të tyre dhe jo të vipave. Domethënë, ajo ishte pyetja që si ka mundësi që juve mbështesni këtë vipin që nuk e ka idenë se kush je ti. Dhe ajo u bë virale nga të parat. Pse u bë virale? U bë virale sepse i goditi në tru të gjithë e bëjnë atë gjë. Bëhet kushërira, le të themi, ka një biznes, ti nuk e mbështet, ti e di në vetdijen tënde, domethënë që nuk e mbështet, nuk blen aty, nuk e shpërndan që nuk të kushton asnjë. Një like, një koment, një shpërndarje nuk të kushton asnjë gjë. CHI në podcast. Për meshkujt është kështu si bilet lotarie, scratching, kur dashurohet me një femër, kurse për një femër është projekt. Një femër e ka aftësinë, jam i bindur që e ka aftësinë të shikojë potencialin e një mashkulli që mund të jetë edhe kot për momentin, por që mbasi kalon, ajo mendon që okay, se ky tani për shembull nuk ka lek, po ky ka shumë vullnet, ky punon fort, ka ide për veten e vet, domethënë dhe arrin. Dhe ka aftësi femër. Kurse mashkulli, po ra, kushdo që të jetë ajo iku, mbaroi, game over. E po kanë vetë vështirë për të rënë. Femra unë mendoj që dashurohen më shpesh dhe më shpejt. Po nuk e di se unë thjesht flas në këndvështrimin e një vajze, një femre si e shoh, por që mendoj që kur dashurohen vërtet shumë dhe i duhet një kohë gjatë ndoshta pasi mund të jenë ndarë që ta rimarrin veten. CHI në podcast. Në shkollë unë s'kisha prirje për një lëndë dhe ja thoja familjes time që nuk ndihem mirë, nuk është e hyni në thellësi që dale kjo vajza jon mos ndoshta nuk është e prirur për këto degët edhe ne duhet ta orientojmë pak në këtë tjetrën, po ishte mëso dhe mbaj mend ti madh është pishushtarak. Vinte dhe i thoshte vet zyshës time të gjimnazit, i thoshte vetë që nëse vajza ime nuk vjen një ditë me detyra, ke të drejtë të bësh çfarë të duash dhe unë e shikoja kështu dhe thoja what the fuck is Ndërkohë isha një plako do t'jesh zanë tjetër. Ndërkohë isha një super rebele. Por mu desh shumë kohë që të mësohesha me këtë faktin që duhet të mësoja çfarë dija edhe të mësoja nga e para. Se duket kështu si shaka, por realisht ndikon, domethënë është një ndryshim shumë i madh. CHI në podcast. Për mendimin tim, domethënë unë po të kem një mendim, në qoftë se e di që punëtori punon 6 orë, apo punon me eficiencë shumë të lartë, po them gjithkohon se tani nuk mund i marrësh frymën. Për mua mjafton, qoftë ai e bën punën. Nuk më intereson njerëz se rin 10 orë, por rin kot, nuk i do të thojë unë. Firmat duhet të merren më shumë me eficiencën e punës, edhe jam i sigurt që puna do bëhet po njësoj, sepse nëse një që punon në shtet dhe ka 6 orë punë, do punoj më shpejt, do punoj më saktë, nuk do merret muhabete, nuk do pi kafe, kupton? Domethënë, do bëhet puna prapë, po mirë, po puna do bëhet prapë sa ai e di që në orën 2 do të iki. Shiko, dëgjoj vllai, se ne jemi në terren, domethënë janë disa gjëra që pavarësisht se jemi në Gjermani nuk bëhen për nuk
E ke parasysh. Si ti vej do trakime kafe. Nëse ti e ke llogaritur atë, ku dëgjon 600.000 euro, dhe ai do ishte 650 pa pirë një kafe, unë nuk e çoj dot 620 atë. Një sekondë zotri, ai do të pi kafe, nuk po them që do të pi kafe në gjatë punës. Do bëjmë shkur të pushimin e muhabetit. Domethënë s'ka provë. Do jetë më eficient në punën që bën. Po ku është prova? Bu. CI podcast. Kam provuar një super birrë që ishte e Berlinit, kur kam qenë në Berlin para disa vitesh. Po ishte e mrekullueshme, se më pëlqen në çdo vend që shkoj të provoj birrat lokale, po nuk e di fare çfarë emri ka, nuk e mbaj mend. E mbaj mend të paktën ku e ke provuar? Po në një restorant e kam provuar, restorant kinez. Po fikse Berlini që nga pra. Dhe pastaj e bleva dhe në supermarket se e gjeta dhe isha shumë e kënaqur. Ky ishte shumë e shishme. Na bëre kurioz keq fare tash kur shoh kjo birra e Berlinit shumë e mirë. Po se ç'më mbahet më sikur kishte një p brenda. Një p te emri. Një fjalë nëse do ta gjej një ditë. Iku tash. Fansat e birrës e shkruajnë komente të gjithë tash, cilën birë mendoni ju se Luana ka në mendje? Është birë e Berlinit që ka një p brenda. Ndoshta e ka brenda. Bu. CI podcast. Pse janë shqiptarët konservator? A keni dhënë ju atë anën e bukur të liberalizmit? E vetmja gjë që ka ardhur nga liberalizmi në Shqipëri është consumer culture, dating life, hedonism. Ne jetojmë në një distopi, domethënë që Shqipëria është telenovel, sepse ne kemi njerëz shumë konservativ që jetojnë një jetë jashtëzakonisht shumë hedoniste që nuk bën kuptim, nuk përputhen me njëra tjetrën. E marrim një shembull idiot, janë tipa që e duan nusin e virgjër, por që gjithkohës kërkojnë të ngulin sa më shumë të mund. Një individ i tillë nuk e kupton dot hipokrizinë e vet. Çdo lloj Covidi, çdo lloj gripi, çdo lloj AIDS nuk është aq keq sa është kjo. Kur njeriu ka rënë në kurthin që ngushëllon veten e vet, jo ne. Ata të tjerët janë gabimi. Ato janë të këqija, ato janë kurva, ato janë të bredhura. Unë jam i mirë. Çdo gjë është në rregull me mua. Që është kurthi më i keq, është sëmundja më e keqe kulturore, sepse e heq përgjegjësinë nga vetja gjatë gjithë kohës dhe bën në faj tjetrin për gjërat që të ndodhin ty, që shumicën e kohës janë fajot. Bu. CI podcast. Ka një spekullim që shpesh herë bëhet provokacioni i famshëm që nëse ekziston diçka, pse të mirët vuajnë dhe të këqijt nuk vuajnë dhe një fëmijë i papajshëm ndron jetë apo gjëra të natyre. Dhe mbase ky arsyetimi që ti e bëre mjaftueshëm saktë qëndron dhe thelbi, sepse po të kishte pas krimin e ndëshkim, pra në kohë reale ti bëje keq, të vinte keqja, ti do prihesh të bëhesh direkt i mirë, por këtu pastaj nuk do kishte zgjedhje, nuk do kishte free will. Nuk do kishte humanizëm, nuk do kishte hapësirë më për të bërë gabime që do të mësoje. Pra, është diktator. Pikërisht. Dhe kam iden diktator bota ka njohur, po mendoj se kam iden kush na ka kriju diktator shumë nuk është. Bu. CI podcast. Kur vriten ose kur dënohen gratë që dalin gratë në protesta kundër dhunës. Mendimin tim është gjëja më idiote më. Ore protestojnë kundër dhunës, domethënë dhuna është fenomen që është si të protestosh kundër shiut, ku diun, domethënë ajo ekziston si fenomen. Por jo vetëm që është si fenomen, por unë mendoj se ka arsye për të demonstruar kundër dhunës sepse ta parashikon ligji plak, është dënueshme. Ti mos protesto kundër dhunës, ti protesto të vihet ligjin vend apo vihet rendi. Po në momentin kur bëhet gjyqi për shembull, dil aty para gjykatës, edhe ose të jepet dënimi maksimal atij robit, ose ta jeni 2000 veta aty që keni dalë në protestë. Merre kape vara aty veta, ku diun më. Jemi të ai reagim, jo të dash me tabela unë e urej dhunë, se nuk është. Bu. CI podcast. Pse janë gjithmonë ata që merren peng nga alien, ata që s'duan të merren peng, kurse ata që duan të merren peng nuk merren asnjëherë peng. Pse kush do të merret peng? Nga alienët mund të ketë nërda pafund, pra që duan ti takojnë, duan të flasin. Po un po të isha alien për shembull, ha do merja peng, më ngriti UFO lopën tha ai edhe ma përmesolli ishte hapur e qepur. Po se ata e kishin marrë lopën, e kishin hapur dhe e kishin qepur prapë. Po pra po. Si mes merren alienët, rin qepin lopë, po. Qepin lopë të botës, si vjen turp. Gjej një punë pra, shka punuar të në kanë ku je, ri qep lopë. Është kështu ata që thonë që rrëmbyen alienët edhe më bën një probë anale. Është rënja e homofobisë, kanë frikë nga homoseksualiteti i tyre. Ose janë ata që janë deep in the closet për shkakun edhe duan të justifikuojnë informacion me shpresën se dikush do i kontaktoj. Po sigurisht janë ata si puna jonë valla. Një të ardha po normale po pse. Të fshin komplet, i bën reset. Po ti ishin rrobat të sakta tha, nuk qepnin lopa. Bu. CI podcast.
Nëse ke nevojë për një zot që të kërcënon me ferr për të qenë njëri i mirë, nuk As Imam Aliu nuk ishte nevojë për këtë, sepse thot dhëndri i Muhamedit, nuk e adhuroj Zotin nga frika e ferrit, ky është adhurim sklepësh, nuk e adhuroj Zotin nga shpërbimi i parajsësh, ky është adhurim tregtarësh. E adhuroj Zotin në mirënjohje dhe dashuri sepse s'ka meritor tjetër të adhurimit. Ky është adhurimi i njerëzve të tjerë. E ke pasur ti, e ke dhe ti dhe ka njerëz në mënyrë të natyrshme, thjesht ka njerëz që funksionojnë edhe në çështjen shpërblim dënim, sepse ajo është. Po në çfarë rasti futet një zot që na kërcon me ferr që të sigurohemi që është figurat autoritative të fesë kanë thënë që nuk e adhurojnë Zotin nga frika. Ka njerëz që adhurojnë nga frika, por më e mira është të adhurosh Zotin për kërcënimi është aty apo jo? Është aty. Është dhe shpërblimi dhe kërcënimi, por interpretimin s'mund ta bësh ti. Në podcast. A kam pak mundësi ose mos duhet ta reklamojnë pak më shumë veten për ata që janë, domethënë. Se më duket sikur edhe populli kanë çik qef njerëzit që kur janë ashtu që janë thonë kshu janë vëllai dhe kështu do të dalin zot saj pune. Jo, kjo pjesa e stepjes, që edhe ata që duan të ikin jashtë ose që ëndërrojnë të bëjnë karrierë jashtë, kam përshtypjen është edhe nga populli. Sepse kam lexuar dhe shumë komente të tilla, a doni të ikni jashtë, ikni bëjeni shkollën, fakultetin jashtë. Tani, një maturant që mbaron gjimnazin, kur i futet një fakulteti, nuk është që në fillim me atë idenë që unë do bëj shkollën e lartë këtu dhe pastaj do ikë jashtë. Paktën unë nuk kam qenë në kohën që i kam nisur studimet për mjekësi. Besoj edhe shumë të tjerë. Kështu që është kjo pjesa e kryqëzimit, le të themi, nga ana e opinionit publik që po arzimojeni me taksat tona edhe na detyroheni. Është më subjektive apo objektive bukura? Për mua është objektive dhe absolute. Bëhet subjektive dhe ka shumë e pres këtë lloj diskutimi dhe debati. Është subjektive për formën se si ne lexojmë, por në fund të fundit çdo gjë e bukur na bën të ndihemi mirë. Kemi një tendencë dëshirë për ta përkufizuar dhe për ta vënë në korniza, përpiqemi të kuptojmë çfarë është e bukur, duke kuptuar simetrinë, duke kuptuar ngjyrën. Por nëse dalim nga këto korniza dhe nga nevoja tonë për ta shpjeguar, edhe thjesht we let ourselves flow, çdo që është e bukur nëse e shohim me atë këmbvështrim, dhe është objektive absolute, është një nevojë për të evoluar. Edhe nëse fillojmë të flasim që nga teoria e Darwinit, i cili pati atë dëshirën për të kuptuar se çfarë është e bukur, ai tregoi që është forma se si ne zhvillojmë speciet, jo vetëm speciet njerëzore, por është një nevojë zhvillimi në përgjithësi në qeniet në tokë. Domethënë disa gjëra që janë të bukura, të mirëqëna, le të themi, janë objektivisht për gjithë secilin të bukura. Unë bëj këtë pyetje për vetëm fakt sepse ndryshe nga ç'është eksperienca ime, nga arkitektët e vetëm që mendon se e bukura është objektive, pak në eksperiencën time, por me aq sa jam unë në Dieni, një pjesë dërmuese arkitektëve, përfshirë këtu dhe profesorë dhe pedagog, përfshirë këtu dhe të dy fakultetet e arkitekturës që në Shqip nga serbishtja. Por thot dhe lipe prap, e ka dhe gjermanishtja. Edhe e ka gjermanishtja. Është flug me PF. Dhe plugoj, ai akti plugimit është flygen. Do dje edhe flygen. Tani, sa shanse janë që Shqipja të ketë marrë nga serbishtja? Thjesht logjikisht. Tani, goxha shanse janë. Jo, zero. Pse? Zero. Sepse, kur kanë ardhur slavët dhe serbët në Ballkan, shqiptarët e punonin tashmë tokën me plug. Shikon Dimi krenar se qoftë edhe 1000 vjeçare, qoftë edhe 2000, qoftë edhe 500, sado që tjetër gjuha janë, dhe fakti që kanë mbijetuar deri në sot është fat shumë i madh, por është edhe vendosmëri shumë e madhe e jona, që kemi mbajtur gjuhën gjallë, e që vazhdojmë ta mbajmë gjuhën gjallë. Do të përpiqemi sa më shumë të flasim gjuhën tonë, kudo, si duash, variantin tonë, atë që dim, nuk ka rëndësi, se nuk do bëjmë gjithë gjuhëtar e filologë ndaj. Kështu që nuk ka rëndësi ajo. Rëndësi ka që të vazhdohet të transmetohet gjuha. Të jepet brezi tjetër dhe brezi tjetër ta dojë dhe të japë brezi tjetër. Kaq mjafton që të mbahet gjuha gjallë. Se që do ndryshoj, që do transformohet. Që do marrë nga gjuhët e tjera, do marrë, që do japi gjuhëve të tjera, do japi. Çdo gjë do ndodhi me gjuhën. Është një gjë e gjallë, është një gjë që zhvillohet, që rritet, që merr përmasa të reja, që merr dimensione të reja.
Dhe nuk duhet pasur frikë nga ndryshimi i gjuhës. Sepse është një gjë që po nuk ndryshoj do vdesi. Në momentin që ne do themi, ok, nuk duhet ta ashtu me gjuhën, nuk duhet ta ndryshojmë tani, nuk duhet ta pasurojmë, në atë moment gjuha shqipe ka vdekur gjatë. Se kështu është proces. Gjuha është një proces Po si që ka thënë ata, arvanite të këndoni, gluhën të mos haroni. Cila është problematika më e madhe e sistemit taksativ shqiptar për një përmbyllje të thjeshtë? E para unë mendoj është mungesa e informimit të publikut të gjerë. Shiko, se një publik nuk është thjesht që duhet interesohet vetë gjithmonë. Duhet të ekzistojë kjo çështja e kulturës, duhet të jepet. Këtu tek ne është ideja që taksa tatime duhet i di vetëm një që ka mbaruar ekonomikun ose që studion për ekonomi. Të tjerët pastaj hajde të marrim atë rrogën neto edhe kaq. Pastaj është çështja e informalitetit. Kjo as nuk diskutohet, por unë nuk shoh në një dritare, në një zgjidhje të afërt për këtë. Unë shoh një informalitet në rritje. Qeveria del dhe flet për shifra në rënje, ndoshta, unë e shpresoj, por sidomos për shembull në sektorin e punësimit, unë shoh që mund të ketë rritje madje të informalitetit me këtë çështjen e dy punësimit dhe tre punësimit. Sepse nëse deri vitin e kaluar ka qenë deri në 2 milion lek, nëse ti ke të ardhura mbi 2 milion lek, duhet të bësh këtë deklaratën që unë thash, vitin që vjen është 1.200.000 lek, që është shumë pak. Edhe çdo kush duhet të deklarojë dhe duhet i paguajë shtetit. Kështu që unë besoj shumë njerëz do inkurajohen fort që të thonë më mirë ato lek që i marr sot. Tek njerëzit ka dhe një pesimizëm, jo thjesht që do marrim pak kur të dalim pension, por shumica thonë pale nëse arrim të dalim ndonjëherë në pension. Nuk ka asnjë lloj ndryshim mes një personi që ka lindur këtu, një person që ka ardhur dje, një person që do vi nesër, një person që ka marrë pasaportë dhe një person që nuk ka marrë pasaportë. Domethënë kjo është një gjë në mënyrë kategorike që unë nuk e pranoj dhe nuk ka asnjë lloj ndryshimi mes një personi që ka pasaportë ose jo, por prapë dalim pastaj te ideologjia ime shumë e madhe që thotë që të gjithë jemi njësoj, të gjithë jemi të barabartë. Jo, unë them përpara ligjit. Unë përpara ligjit. Për ne ndryshime kemi përpara ligjit, sepse mua mund të ma heqin vizën, kurse ty s'ta heqin atë pasaportë. Edhe mua ma heqin dot pasaportën. Po në moment është shumë interesante, në moment që kam marrë pasaportën dhe kam lënë atë shqiptare, është një lloj, domethënë një poshtë unë të titël, ku thua që nëse për shembull bëj këtë ose nëse nuk jam as unë, po themi pavarësisht se kam pasaportën gjermane, nuk jam e njëjtë me gjermanët e lindur. Po është një histori tjetër kjo. Filloi mbas ajo ndjesia për mua për të kuptuar që kisha dëshirën të isha një person aktiv në komunitet. Edhe e gjeja veten si padashur në çdo lloj grupimi, organizimi që ndodhte për kauza të ndryshme, për situata të ndryshme. Mbas edhe eksperienca që nisa direkt, se unë në vitin e parë studimeve u angazhova në media, pra doja të filloj një praktik pune, po për fatin tim të mirë, ata më morën me një herë në punë, pra pas muajit parë të provës, më morën në punë, edhe më bëri të jem shumë e lidhur me këtë pjesën, sidomos të angazhimit aktiv apo angazhimit qytetar. Dhe ka qenë, si me thënë, një 6-7 vjeçar shumë i rrëmbyeshëm, gjithmonë kërkim diçka, gjithmonë duke luftuar për diçka apo duke mbrojtur diçka. Pra nuk dija vetë ta kufizoj hera herës se në thelb kush jam, çfarë bëj. Disë më ka shkruar dikur një nxënës im, çfarë dëshiron ti të bësh kur të rritesh, ishte pyetja. Ishte pyetje mësimore, ishte ushtrim në gjuhën shqipe të klasës 10, të klasës 11, nuk e marr mend sepse ka shumë vite. Ai tha, unë e shkruaj atje, madje i mora dhe le, thash, më lejon që ti bëj një foto kësaj detyres, po dhe kam atë foton. Çfarë do të dëshiron kur të bësh kur të rritesh? Ai tha, unë kur të rritem dëshiroj të bëhem spaqatore. Pra unë kur të rritem dëshiroj të bëhem shpërndarës dorëge. Pra ishte i qartë ai. Pse ishte i qartë ai? Se ky është thelbi i problemit. Sepse ishte viti 2016-2017, ku në Shqipëri i gjithë diskutimi ishte bërë për një kanabizim të plot të gjithë Republikës së Shqipërisë. Pra nëse para 2013, po themi, kishim një Lazarat i cili ishte totalisht i kanabizuar, pas 2013-s, sidomos deri në vitin 2018, u kanabizua i gjithë vendi dhe nxënësit e shkollave të rinj ta nuk patën model tjetër, doni që të
shifnin pikërisht të lloj modeli që pasuron në mënyrë të thjeshtë, se atë model suksesi shifnin ata. Nëse ministri I brendshëm akuzohej se makinën e tij kishin lënë disa trafikantëve, atëherë pse edhe këta nxënës shkolle mos të shohin pikërisht të lloj modele që janë modele më të lehta, siç modeli I kulturës masive, është model që nuk kërkon asnjë lloj impenjimi. Dhe këto sepse të vazhdosh shkollën, të studiosh, të vrasësh mendjen, të rish me orë të tëra, është impenjuese, është impenjative dhe jo domosdoshmërisht që në fund po themi ka një lloj suksesi të garantuar. Shiko, patjetër që të qenurit larg familjes, larg shoqërisë, e kupton, unë kam lëvizur jashtë në një moshë relativisht të madhe, po themi se nuk është se unë ka student ose 18 vjeç apo ku di unë 14 vjeç, edhe ta kisha më të lehtë këtë pjesën e ndryshimit, po themi. Unë kam ikur diku tek 29 vjeç, po. Kështu që kisha formuar gjërat e mia në Shqipëri e tjera dhe ajo që kur unë ika, domethënë kam ikur me një synim të qartë, në kuptimin që unë e dija çfarë do më priste jashtë, e dija çfarë lash dhe le të themi që emocionalisht isha deri diku e përgatitur. Rezultoja ma që ishte një gënjeshtër shumë e madhe, sepse ti asnjëherë nuk je emocionalisht shumë I përgatitur për të qenë larg familjes tënde, larg vendit tënd. Sot askush nuk flet që në fakultetin e mjekësisë apo në universitetin e mjekësisë nuk vijnë pedagogët në mësim. Pra ti nxjerr një mjek që nuk ka bërë mësim apo praktikë klinike. Askush nuk flet që ne kemi një universitet privat në Shqipëri të huaj që nuk ka klinik dhe nxjerr mjek. Askush nuk flet. Domthon ky do ishte një skandal shumë I madh. Domthon ai universitet privat nxjerr mjek me një diplomë të huaj dhe ndërkohë në letra supozohet ka një spital, por realisht nuk ka spital. Pra kjo është si thua sistemi që ne kemi ndërtuar. Në qoftë se ti si arkitekt do të arrish diçka të tillë që të kesh një sipërfaqe që të japësh një detaj estetike etj. Në qoftë se ti do ta bësh këtë, metoda moderne ke pafund, edhe pa përdorur 10 metër kub tull. Jo. Ti mund të përdorësh një kolon hekuri për këtë, që ka diametrin sa 1/3, mos më e vogël se sa ajo, që të bën të njëjtën punë dhe thjesht e vesh këtë. Vetë krijon telajon për shpirtin tënd atje. Nuk ka nevojë, sepse kjo është trushplarja e ambientalizmit tash. Resurset kushtojnë shumë, është krau punës kështu, është ashtu, edhe shumë e vështirë, edhe shumë kostoze, etj. Jo, e ke gabim. Në qoftë se ne marrim frym një moment, në qoftë se ti përdor çdo lloj materiali që shkenca e sotme të vënë në dispozicion, ti mund të arrish krye vepra me një kosto që është jashtëzakonisht, domethënë, më e mirë se sa ajo që bëhet tani. Por normalisht kur lobi jot është betoni në Europë, kur lobi jot është druri në Amerikë për shembull, normalisht do japësh njëjtin produkt gjatë gjithë kohës. Është ndoshta një fluska ajo domethënë që thjesht furnizohet më shumë nga leku I pisë se sa vërtet cilësia janë të gjitha së bashku Bleon. Pra janë të gjitha këtu tek ne. Pra këtu është një keq organizim I mirë organizuar. Pra me bashkëpunim, ndërtuesi do të fitojë. Pra, patjetër kostot janë rritur, por nuk e justifikojnë këto çmime, po flasim, disa është rroga në Shqipëri apo jo. Pra një inxhinier maksimumi merr 700 euro, 800 euro, ja 1000 euro, 1000. Sa vite I duhen këtij për të blerë këtë banesë? Po do hajky, do jetoj, do pi, do krijoj. Është e pamundur. Ne flasim tani se e ke parasysh këta agentët e real estate-it. Janë shtuar shumë në Shqipëri, në 3 shqiptar 2 janë agent. Sekserat, siç kanë qenë dikur. Po flasim për kohët e fundit. Po flet për kohët që kanë parë unë, po flasim për gjithësi domethënë. Që ke parë ti kohët e fundit, po s'ka rëndësi edhe më përpara, s'ka problem. Jo, unë thash në një film të bukur që ta shënojmë te lista. Film që ka dalë kohët e fundit, domethënë nuk më vjen në një përmendje, po film që kam parë unë personalisht. Atë. Ky është Stronger, domethënë, është histori dashurie dhe për mendimin tim është jashtëzakonisht shumë e bukur dhe tregon edhe sa stridhi praktika pjesa e sado që të thoj bota që do jesh burrë, do jesh I fortë dhe ashtu. Kur vetë atje ku s'mban më e tregon në mënyrë perfekte, domethënë sa I but mund të jetë një mashkull dhe se sa domethënë fragil në të njëjtën kohë. Është vepër. Ai si film, domethënë
edhe normalisht me hiperbolat e veta, romantiken, unë jam një person që zakonisht i vorrej filmat romantik, po mendoj se ai është film jashtëzakonisht shumë i realizuar. Studentët nuk i lanë të flisnin as 5 minuta, dhe kemi folur me radhë nga i pari tek i fundit të 10-15 veta, aq sa morën mikrofonin normalisht. Po të shohësh pastaj atë ç'a postuan në Facebook, ata ishin vetëm foto, se po të postohej videoja, do ishte shumë kaotike. Pra kishte vetëm kundërshtime, zhurmë, jo zhurmë në sensin bëm sherr, por debat u bë. Pra, dham arsye, argumentat pse nuk shkonte kjo gjëja. Pse unë nuk e pranoj këtë ligjin si student. Na ditë na kërkoi Ogerta, koha ishte ministra shëndetësia Ogerta Manastirliu, tha që hajdeni, tha ju në një takim të mbyllur, tha ca veta dhe flasim. Tani, në një situatë kur ti nuk më thua që a ke draft, as ke draft, në një situatë që ti s'më thua në ke diçka zyrtare, në një situatë që ti fjalën time përdor si të duash, unë nuk mund të vi në një takim të mbyllur. Pyetja ime ishte, a mendon se vota diasporës do kishte impakt real në shoqërinë shqiptare? Ekzistojnë 30% e votuesve, njerëzve me drejt vote, cilët jetojnë jashtë. Pra, të paktën 30%, dhe nëse është e vërtetë që shifrat janë kaq larta, atëherë kjo do mund shkaktonte potencialisht lëvizje shumë të mëdha tektonike në skenën politike shqiptare, sepse po të marrim rastin më të thjeshtë, 30% votave mund të kthejnë bilancin e parlamentit, se kush e merr qeverinë, mund të krijojnë lëvizje të reja nga hiçi, të cilat fitojnë potencialisht zgjedhjet në Shqipëri. Po pikërisht se janë kaq shumë njerëz jashtë, dhe pikërisht se qeveria, qoftë kjo aktualja, në këtë kohë kanë hikur kaq shumë njerëz, e di që shumë njerëz janë larguar në këtë kohë, ka frikë sepse thotë kjo është një votë që unë se kontrolloj dot. Pa diskutim që do ketë impakt dhe jo vetëm në masivizimin e votës, pra në plotësimin e demokracisë së Shqipërisë, po unë gjykoj edhe në qarkullimin e njerëzve, pra të vinë figura të reja, të vinë njerëz nga diaspora, të përmirësohet oferta politike, nuk mund të flasësh ju ose kujdo që është jashtë me qendra premtime që bën në një zonë elektorale në një fshat apo diçka tjetër, sepse duhet thuash për gjëra më makro dhe të shohësh në atë lupën e një syri të shëndetshëm opozitar se çfarë shkon keq në Shqipëri. Kjo e para, dhe e dyta është detyra e gjithëve ne, dhe këtu si e pak më vëmendje atë nismën, dua të votoj 2025. Ne kemi që prej fillimit që vlerësoj jashtëmase dhe ju falenderoj juve që i keni dhënë zë. Është detyra jonë prap t'i themi njerëzve, flisni me njerëzit. Kur të vi momentin e të jemi gati që të votojmë, që mos na dali votat realizohet dhe të votojmë vetëm 10.000 veta. Është momenti jonë për të shprehur, duhet ta masivizojmë sa më shumë. Nuk do doja kurrë që ata të kishin një fat të tillë, sepse do e bënte jashtëzakonisht të brisht situatën atje për Europën. Europa ka kaluar faza shumë të vështira nga pikpamja e sigurisë, e të drejtave të njerëzit, dhe nëse ne sot jemi në gjendje gëzojmë disa të drejta dhe gëzojmë si kemi instrumente që i mbrojnë këto të drejta, është pikërisht fal asaj eksperiencë tragjike që është ana tjetër e monedhës së errët, po. Kemi patur në shekullin e 20. Domethënë europianët arritën në pas luftës së dytë botërore të thonë fill pas luftës së dytë botërore. Po e përcaktoi këtë Europa kontinenti i paqes. Dhe ne imagjino se sa e vështirë ka qenë atëherë për një italian, një gjerman, një francez, edhe një spanjoll. Lere Spanja është histori tjetër, po gjithsesi të besonte që vërtet Europa ishte kontinenti i paqes pas gjithë atyre gjërave që kishin parë, që kishin përjetuar. Po, kur dikush do të paguaj, ka drejtën e vet me të shiko se unë e du me këtë temë, ka pretendimet e vet, është normale se do japi para në fund ditës. Dhe për mua është çika vështirë. Dhe kur më erdhi kjo oferta atëherë, me thënë drejtën nuk e mbaj mend nga kushta mam. Ca. Edhe i kam thënë direkt jo e para për këtë çështje, po e dyta duhej ideja kur hyn në këto memet politike është me i rënë keq këtyre. Jo se meritojnë politikanët, ose domethënë ti je vulgar, sepse nuk e di, kshu fito kanë zgjedhjet duke bërë të tilla budalliqe, ku diun, në këtë nivel domethënë ka rënë politika, jo se nuk fitojnë me platformën më të mirë, po kush i bi më shumë tjetrit në mënyrë më vulgare, u bë një luftë shumë e madhe me mjekët. Qeveria shqiptare mundoi në mënyrë diktatoriale, i thoshte studentit ti nuk do ikësh në Gjermani ose në shtetet tjera, që ishte çmenduri. Me këtë nismë që ka marrë, që shpresojmë shumë që të reagojnë,
ne do të jemi dhe mbështetës të padis që do të bëhet tani në gjykatën kushtetuese, do ta lobojmë fort me gjithë mundësi që kemi, që të bëjmë pjesë gjithë profesionistët e lirë. Unë që ndërloj njerëz, nuk i marrë vesh domethënë që okay, e bëre për qëllimin tënd, ku dëgjon, mund ta bëre, mund të jem mbledhur gjithë oligarkët dhe thonë okay, tash na duhen punëtor krau, nuk na duhen njerëz që mendojnë për veten e tyre. Në rregull, e kuptoj këtë. Si mund t'ja shesësh të popullit domethënë? Mjafton të shohësh logon e tyre, dhe logoja e tyre është një ujk me lëkurë deleje zyrtare. Dhe fjala Fabian vjen nga një udhëheqës i lashtë romak, Fabiani, që prodhon fjalën fabianizëm sot, i cili kishte një strategji lufte që e sulmonte kundërshtarin në pikët e dobta të kundërshtarit dhe jo gjithkohës me njëherë, por pjesë, pak nga pak, duke e fituar betejën në një vëmtari, duke gjetur kohën e dur, vëndin e dur, pikën e dobët dur kundërshtarit. Dhe këta kanë si ikonën e tyre, në shtëpinë e tyre kur futesh në Londër, kanë një si ato të kishave ikonat e mëdha me xham, me ngjyra. Këta kanë 3 burra që janë në një kovaçan. Kovaçana ka pozicionin e 3 personave, njëri që lëviz ajrin për të bërë zjarrin, është ajo, si thosh, e madhja. Njëri nga ata ka ato pincat e mëdha që mban objektin metalik, që në mbi kudër, kurse tjetri ka një vare dhe i bie. Pra që kanë. Koncepti i tyre është që ata po e bëjnë këtë për globin, kanë marrë globin e tokës, e kanë nxjerrur në zjarr dhe po japin formën që duan ata, të 3. Poshtë tyre janë 6 burra dhe 6 gra që po falen. Poshtë tyre. Këta 13 janë me emra dhe me mbiemra. Janë 13 themeluesit e fabianizmit. Të 13 të prezantuar si ateist, ku ka dyshime për disa prej tyre edhe si satanist, krejtësisht anti-fe, anti-familje, anti-atdhe, anti-moral, anti-kultur, anti-histori, të cilët ndërtuan këtë përbindës që kemi sot quhet globalizëm. Sepse ajo koha kushton kohë. Domethënë nesër atë kohën e kemi sakrifikuar, e kemi bërë kurban kohën, domethënë, po thjesht kemi jashtëzakonisht shumë idera kështu edhe unë thjesht më duhen këto më shumë pak investim, domethënë unë kam edhe Patreonit të shkuar, domethënë që çdo donacion edhe çdo gjë që jepet, unë vë dhe haq e dyfishoj nga ana ime, domethënë, dhe pastaj ble diçka që i përket podcastit edhe se ata që janë dëgjues të rregullt tash e dinë që bëj podcast nuk është se teknologji utopike, kjo është çik bazike, por nuk është vetë imi se bëj podcast e bën ti, e bën tjetri, e bën ai që dëgjon, ai që le komentin, ai që shkruan DM-in, e ke parasysh. Kështu që është ideja të cilën ca ide të diskutojmë, të shikojmë, është manifestimi nga gjithë anët. Edhe në punë të jeni profesion, edhe në të podcastit njëjtën gjë pika lidhse. Kështu që gjithsesi më rëndësishme bëni subscribe njerëz, shpërndajeni me miqtë tuaj, lini komente nëse ne ja futëm kot ose na përgëzoni, e kupton? Edhe ndajeni me miqtë tuaj, lini like ose mos lini, por që lini se kot pa lekësh. Kështu që po ti luzim. Bleon, faleminderit për ftesën, edhe përfitoj nga rasti të falenderojmë edhe mikun ton aktivist për një Shqipëri më të mirë, Florian Haçkaj, nga organizata Diaspora për Shqipërinë e Lirë. Unë jam vetë lindur edhe rritur në Prezë, që sot është pjesë e bashkisë Vorë, por më parë ishte vetë komunë Preza, edhe gjatë kohës aty kur kam qenë në Shqipëri dhe kam studiuar planifikim mjedisi në Universitetin Bujqësor Tiranës, edhe me pas masterin e kam bërë në Gjermani, po planifikim mjedisi, por me fokus menaxhim mbeturinave. Po ti mbledhim gjithë vitet bashku, bërë rreth 10 vite që unë jam fokusuar në menaxhim mbeturinave dhe në ekonominë qarkulluese. Kështu që për momentin kjo është ekspertiza ime që po punoj kryesisht në gjithë Ballkanin perëndimor. Për momentin e kemi një projekt në Bosnjë, konkretisht po ndodhem po flas sot nga Kosova. Nesër më mëngjes nisem për në Shqipëri ku jemi edhe goxha aktiv, kështu që pak a shumë kjo është lidhja për momentin me eksperiencën dhe me punën që po bëj. Njëkohësisht do të përmendja që pak me lidhje me Klajdin, nga aktivist në akademi, sot kemi edhe këshilltar që isha në Ministrinë e Mjedisit të Republikës Kosovës për një periudhë, edhe unë sot kam vendosur para 2 vitesh, por sot po flas edhe si sipërmarrës në fushën e mjedisit, e kam regjistruar një kompani që quhet Recycling Albania. Është një kompani, kam tentuar ta ndërtoja si një ndërmarrje sociale, por nuk ishte aq e thjeshtë, fokusin e ka social dhe mjedisor.
Edhe për momentin, mbase gjatë kohës sot do kemi mundësi me diskutu 3 ndër projektet më interesante që kemi dhe po zhvillojmë. Një ndër këto projekte është konferenca energjisë, ku Klajdi bashkërisht me Klajdi për edhe diaspora me Shqipërinë e Lirë e kemi realizuar. Fokusi ka qenë dilema e tranzicionit energjetik në Shqipëri. Shumë interesante dhe fakte shumë interesante kemi zgjedhur nga konferenca. Projekti i dytë më i madh i kompanisë Recycling Albania është ndërtimi i parkut të ekonomisë qarkulluese, që është i pari në Shqipëri dhe mbas informacioneve që ka më i madhi në Ballkanin Perëndimor. Mund të japim më vonë detaje dhe projekti i tretë që është goxha interesant edhe mediatik sfundmi është pastrimi i liçenit Firzës, ku aty e kemi sjell një varg që po bën pastrimin e liçenit, edhe shumë plane të tjera që kemi që mundi të diskutojmë gjatë mbasi një pjesë gjatë këtij podcasti. Shumë shpejt lutem për pjesën e borxhit publik. Arieli tha që shqiptarët që kanë në shtetësi tjetër, nëse borxhi publik bën shumë problem në cilësinë e jetesës tyre, mund ta djegin shtetësinë shqiptare, por nuk kanë skin in the game si shqiptarët që jetojnë në Shqipëri. A mund të adresosh këtë pikë lutem? Patjetër. Fakti për të djegur një në shtetësi, unë nuk e di se sa e thjesht është thjesht për ta djegur, nëse i ke të dyja, po e marrin të mirëqenë që është gjë më e thjeshtë në botë. Unë i referohem faktit që i referohem gjithmonë kur flas në çfarë do lloj ambienti. Unë i referohem njerëzve të shëndetshëm politikisht. Është shumë e thjeshtë të largohesh nga një realitet dhe të vësh gishtin që ka Fajin Rama apo Berisha. Është shumë e vështirë të jesh pjesë asaj e të ndërmarrësh diçka. Është shumë e thjeshtë për Bleonin si një inxhinier ndërtimi, i ka të gjitha gjërat në rregull, mos ta bëj fare këtë debat që po bën tash, të kthej kurizin të gjithë Shqipërisë të marrë pasaportën gjermane, edhe pse është formuar ligji me dyshecin, ta djegi shqiptarin, për vetëm fakt se Shqipëria si ka zënë asnjë. Konkluzionin në mëngjes para pasyrës, duke larë dhëmët, i bëj pyetjen vetë çfarë po jep ti Shqipërisë, çfarë po të jep Shqipëria aty. Tani kjo padyshim është futemi në çështje politike, Patjetër, prandaj dalim nga shkaqja. Kjo është pandemia e parë e botës moderne, se themi, nuk po e quajmë se influenca 1920, nuk është gripi, nuk mund ta krahasojmë. Tani për të mbrojtur shkencën. Unë me sa di unë vaksina e BioNTech-ut i patë nxjerr të gjitha efektet e mundshme anësore që mund të ketë pasur. Pra, se çfarë është thënë publikisht, unë e di dhe ka qenë vërtet e vështirë, sepse praktikisht të gjithë u detyruam në një mënyrë apo një tjetër, do thënë edhe pse nuk ishte detyrueshme të bëj vaksinën, nëse do bëj vaksinën, këtu në Gjermani të paktën do testohesh çdo ditë, ose duhet të kishe. Po nuk i ke dot në Shqipëri për shembull, Po, nuk i ke dot në Shqipëri. E vërtet, po. Ka që unë e kam bërë vaksinën, nuk e kam pas të hallë, po. Jo, unë e kam bërë. Jo, e kam bërë që në fillim, po, e di, e vërtet. Edhe unë e kam bërë se punoja me moshë të vjetër, domethënë, normalisht edhe më duhet të bëja, por që e kupton, shantazh është si George Orwell. Po. 1984, e kupton që ti po nuk bëre këtë gjë, nuk ke asnjë lloj të drejtë, se është fikse drejta. Po. Mund ta veshin njerëzit me gjëra të bukura, thonë domosdoshmëri, por ajo është cënim i trupit tënd, e kupton? Është një nga arritjet më të mëdha që ka patur shëndeti publik gjatë gjithë historisë, vaksinimi i fëmijëve 0 deri në 1 vjeç, sepse është direkt përgjegjës për uljen e vdekshmërisë foshnjore nga nivele shumë të larta që ka qenë, pra gjatë gjithë historisë njerëzore, vdekshmëria foshnjore ka qenë deri në nivelet të matej me 20, 30, 40, 50%, që do të thotë gjysma e fëmijëve të lindur vdisnin nga një sëmundje për këtyre që përmenda pak më lart. Vaksinimi ka bërë që sot vdekshmëria foshnjore nuk matet me përqindje, por matet me përmi. Pra është në pjesën më të madhe të vendeve të Evropës 2, 3, 4 përmi. Në Shqipëri, që kemi sot një vëmendje relativisht të ulët ndaj problemeve, është diku tek 8 ose 9 përmi. Ka qenë deri para pak viteve edhe 10 përmi, që është një shifër shumë e lartë, por që prap jemi në shifra kuptohet. Dhe kjo i dedikohet pothuajse në masën më të madhe vaksinimit të fëmijëve për sa i takon të gjithë këtyre patogenëve që unë përmenda më lart. Para disa ditësh kishim një blackout shumë të madh në Shqipëri. Edhe ka indicie që mund të ketë qenë Shqipëria, domethënë që ka qenë rajon madje. Po, ka qenë problemi për gjithë rajonin. Sistemi transmetimit shqiptar. Problemi është energjia e erës dhe energjia diellore i ke kur nuk e di kur i ke. Domethënë kur i ke duhet i futesh më një herë në rrjet.
nuk është hidrocentrali që është ty butoni kur do ti. Edhe rjeti nga njëherë nuk mund ta mbajë këtë gjë. Prandaj ka tani ide të rëndësishme, domethënë kaskadën e Devollit, të ndërtohet një stacion pompimi, domethënë bateri hidrocentral, edhe Keshi, me sa informacion kam unë, do të ndërtoj një stacion tjetër pompimi në hidrocentralin e Komanit, që kur kemi shumë energji në rrjet, ta marrin edhe ta fusin në pompa e ta përdorin ujin për më vonë. Siç e përmendëm më parë, një pjesë e madhe dhe aktorë politik, po dhe individëve politik dëshironin të merrin kapital nga kjo kaos dhe erdhën dhe me propozimet minutës fundit, por si përfundim kemi lobuar deri në minutë fundit që disa elemente, domethënë për shembull në draftin para draftit miratimit ka pas për shembull kushtozime që drejta e votës i jepet vetëm atyre që janë me shërbim ushtarak ose janë me studime, domethënë disa kushtozime pa lidhje. Ndërkohë që ne thonim se domethënë të drejtë vote jashtë Shqipërisë ka çdo person shqiptar që ka të drejtë votojë edhe brenda Shqipërisë, domethënë mjafton që identifikohet, domethënë identiteti i tij. Dhe kjo miratua, kështu që tash për edhe për publikun në aktin e parë normativ pritet të adresohet regjistrimi, domethënë unë si votues shpreh vullnetin tim pra një platformë që KQZ-ja ndërton, që dëshirojnë të votojnë, ngjashëm si në Kosovë, dhe pastaj ekzistojnë dy mundësitë. Mundësia e parë është që unë të printoj domethënë fletën e votimit dhe ta nis në postë ose edhe në mënyrë elektronike. Mënyra e dytë është për shkak që shpreh vullnetin dhe domethënë KQZ-ja më dërgon fillon dokumentacionin postar dhe e nis pastaj me një operator ndërkombëtar postar. Operatori ndërkombëtar ka qenë edhe kjo ide që ne kemi lobuar ose promovuar në mënyrë që të kemi një lloj pavarësie nga posta shqiptare, e cila dihet që është e politizuar dhe sistemi, më thonë, se tre nepotizmi, dhe pastaj pjesa tjetër ose shqetësimi tjetër është numërimi. Ne kur ishim tani në Shqipëri para 3-4 ditësh, patëm fatin, influenza, të takojmë dhe njerëz që i përkasin sistemit patronazhizmi, na treguan domethënë në detaje dhe për mënyrat se si tjetërsohet vota atje. Kështu që edhe këto shqetësime të paktën ose domethënë gjëra që për ne ishin pak të panjohura, besoj që edhe këto ne do t'i adresojmë në mënyrë eficiente, në mënyrë që mos të ekzistojnë hapësira. Kam uljadin sot përsëri, edhe shqyr që na erdhi përsëri se na vajti kjo këtu na vajti. Mirë se u gjeta, po prisi që të akumuloheshin disa tema për të folur, se si jam mjaftueshëm interesant për të bërë frekuenca të shpeshta. Ore, unë po flitja me një shokun tim të lagjës para të kohës, dhe po i thosha që shifes dhe ka marrë uljadin, do marrë uljadin, episodin që të thashë, kam një episod me uljadin, edhe ai kishte vajtur te profili jot, edhe kishte në Instagram, edhe kishte para ato që kishte pronounce he, him në Instagram, domethënë. Edhe më tregoi një mesazh në WhatsApp edhe një voice, më tha pyetej një çik uljadin, tha why are you gay? Ke parasysh, edhe nuk dija se ti përgjigje, thash më mirë i përgjigjet vetë uljadi. Është shoku kështu mashkull mbi 25 deri në 40 vjeç që ka shumicën e personalitetit, avash se do na vinë njerëzit me ngjyrë dhe do na qinë gratë. Nuk do vëmë të gjithë në qendër burrë ose po e kam thënë, quhet Kino Studio, është teknikisht Hollywoodi shqiptar. Edhe Hollywoodi në Kaliforni nuk është në qendër të Los Angeles, nuk është në qendër. Ashtu t'javëm titullin këtij episodi, Kino Studio Hollywoodi shqiptar. Po inshallah ashtu bëhet, se është Marubi, është arkivi i filmit, ka qenë Ministria e Ekonomisë, është teatri Zonja e Bujtinës, është dhe kjo. Pra ka disa alternativa kulturore, po themi. Si u erdhi ideja për këtë? Nga hiçi. Mund të qenë ndonjë ide dormante e fjetur nga dalë, ose edhe nga nevoja në fakt. Duke parë që jam i përfshirë, kam bërë dhe podcaste, po i kam lënë etj. Nëse, duke parë që jam i përfshirë në botën e spektaklit, duhet një ambient i tillë, le të themi, dhe mund ta shfrytëzosh në mënyra të ndryshme. E kuptoj. Ishte e vështirë plak nga ana teknike ose nga gjetja e vendit? Pa kemi bërë avash, është bërë. Dhe unë them në Shqipëri, koha që ti harxhon në kafe duke njoftu njerëz, është investim. Njerëzit tonë ngelen kafe këta. Po ngelin kafe se njeh njerëz për shkak. Se mund të jesh kafe gjithmonë me një person, po mund të jesh kafe me njerëz ndryshëm. Dhe kjo ka vlerë në Shqipëri. S'mund thuash ngeli tër popullin kafe, jo, po punojnë në mënyrën e tyre, sepse ajo është rruga e arritjes suksesit. Por unë isha pjesë e një gjenerate që ne shikonim për te këtyre. Pra ishim një çik rebel nga kjo mendësi, sepse nuk donim të kishim jetën e prindërve tanë,
me shkojësit martuarit, me të punuarit me mik, çdo gjë tjetër. Unë të paktën flas për veten time, e kam parë gjithmonë veten si pjesë e një planeti, na rroft interneti, na rroftin televizoret dhe kanalet italiane që shihni me këto gjëra. Nuk e di, a do kisha njëjtën mendësi nëse do vija nga një vend i mbyllur si ai që ishte në kohën komuniste. Kupton, nuk e di. Por po ta them, unë të paktën isha në periudhën që ne më në fund po shihnim këto gjëra, më në shumë po shikonin përtej Shqipërisë. Dhe kur shikon përtej Shqipërisë, atëre e shef që mundësitë janë pafund. Nuk janë vetëm ato 3-4 njohje këto në një vend saktuar gjeografik në Shqipëri, mundësitë janë pafund. Dhe fal Zotit kemi arritur në ditë 2024 që në Shqipëri po ta do qefi punon për atë pronarin e shtetit. Nuk është vështirësia, jo, është kështu që ose bën ose s'e bën. Janë disa njerëz domethënë që nuk kanë problem fare domethënë të sakrifikojnë anën e tyre të pastër e sublime domethënë vetëm për nesër dhe për pastaj. Po, dhe kanë parë dhe njerëz që kanë krijuar një lloj reputacioni artistik. Ku vjen puna pastaj shkojnë 70 vjeç e i shikon në ca projekte komplet idiote që i kanë bërë thjesht për arsye ekonomike, thua që ky ose është jashtëzakonisht kaq i varfër, domethënë, në 35 vjet, 60 vjet sa ka punuar, nuk ka arritur dot të mbledhi as 1 milion lek t'i ketë mënjansa që detyrohet të pranoj një reklam idiote ose një film akoma më idiot, ose ka diçka që shkon me këta persona dhe i kanë lekët dhe prap pranojnë çdo lloj gjëje dhe janë gridi, Mendoj se kjo e dyta është më shumë. Kanë babzi. Mendoj se kjo e dyta është më shumë sepse po ai dëmton olla se si do vdesësh ti. Si do të vdesësh? Do të vdesësh duke u mbajtur mend si personi që ka luajtur ke 8 milion filma të bukur, po filmin e fundit e pati një skandal 100 milion. Edhe këtë nuk e fshiva vetëm për vetëm i fakt se ma nxori si pyetje trivia. Pyetje 100 kilozorish. Në cilin vit Shqipëria shpalli pavarësinë nga Perandoria Osmane? 1912, ajo është. Po është shumë e thjeshtë për të qenë ajo, do të jetë Po jo. Do të jetë shiko, sepse zyrtarisht ajo është Perandoria, është përbë Perandoria dhe ato ishin. Po ndoshta ka qenë linja e Prizrenit. Jo, mos tha zyrtarisht. Në cilin vit Shqipëria shpalli pavarësinë nga Perandoria Osmane? Shanë të pyetje. Po tani robotike. Do këtë mendova, jo, s'ka kleç fare. E kupton, po kjo sarkastike ti mund të kishe thënë, nuk kemi fituar akoma se ne kontrollore do gani Rama. Nëse e kalojmë se na demonetizojnë. 13. Ashtu i. Do thoja akoma se kemi fituar se akoma shikojmë telenovela. La stopa pure filelare. Po këtë doja, u gjë fillim. E gjetën në shumë, bravo. E po është i përgatitur tjetëri.